Gjendja e përgjithshme e sigurisë në Republikën e Kosovës në përgjithësi është stabile. Grupi terrorist është duke kryer ushtrime në disa lokacione. Janë duke planifikuar, diskutuar mundësit për sulme. Pozicionimi i forcave serbe të kufiri nuk është diçka e re, ne e patëm në takim ose në raport drejtorin e AKI, zotin Petrit Ajeti, për të na raportuar për gjendjen e përgjithshme të sigurisë kombëtare në vend. Dhe unë, pa humbur kohë, do ndaj me ju disa çështje për të cilat diskutuam sot gjatë këtij takimi. Të nderuara media, të dashur shtetarë të Republikës së Kosovës, mund të themi ose të konstatojmë pas këtij takimi se gjendja e përgjithshme e sigurisë në Republikën e Kosovës në përgjithësi është stabile. Situata në katër komunat në veri është e qëndrueshme, edhe pse ndërhyrjet dhe përpjekjet e Serbisë për tensionim të situatës së sigurisë janë të vazhdueshme. Kërcënimi nga Serbia dhe organizatat paramilitare dhe terroriste, antarët e të cilave po strehohen dhe po trajnohen në Serbi, vlerësohet si shumë i lartë. Bazuar në të dhënat inteligjente së fundëmi, grupi terrorist është duke kryer ushtrime në disa lokacione në rrethinën e Novi Pazarit, Kopavnikut dhe të Kralevës. Grupi paramilitar dhe terrorist i udhëhequr nga Milan Radojčić vazhdon të jetë i strukturuar, ka mjetet mjaftueshme financiare, ka armë dhe mbështetje nga Beogradi zyrtar. Në vazhdimsi, janë duke planifikuar, diskutuar mundësit për sulme. Udhëheci i grupit Milan Radojčić vazhdon bashkëpunimin e afërt me strukturat e sigurisë së Serbisë, me zyrtar të lartë shtetror, si dhe është duke mbajtur kontakte me disa grupe, organizata radikale dhe kriminale me shtrirje rajonale. Ushtria serbe ka rritur praninë e patrullave dhe dronëve në zonën për rreth kufirit me veriun e Kosovës, sidomos nga Zubin Potoku deri në Leposavić, se fundmi janë rritur aktivitetet hibride që kanë për synim polarizimin e shoqërisë, përhapjen e lajmeve të rreme dhe inskenim të incidenteve. Tani, duhet me pas një gjotë kjartë se cili shtet ka të drejt të manovroj në territorin e vetë. Në këtë rast, nëse logikisht e marrëm edhe Serbia i ka të drejtat absolute që të punoj në shtetin e vetë si të dojë, qoftë afër kufirit, qoftë larë kufirit, derisa nuk ka provokime reale, derisa nuk ka sulme të drejt për drejta, unë mund të thëmë që shteti Republikës së Kosovës në bashkëpunim me ale atë të ndërkombëtar të cilët janë dhe më thonë kompetent për rujtje në pasjes dhe sigurisë në Kosovë, janë duke bërë punën e tyre dhe nuk ka vend për shqetësim. Janë në gjendje gatishmërie për çdo gjë që mund të provokoj situatën në Kosovë. Edhe njëherë po e them, ne nuk presim diçka të mirë nga Serbia, pozicionimi i forcave serbe të kufiri nuk është diçka e re dhe ne duhet që ta kryjmë punën tonë. Çka e nënkuptojmë punën tonë, të jemi të përgatitur me të gjitha institucionet e sigurisë dhe të jemi të kujdesshëm të mos provokojmë situata të panevojshme dhe t'i përdorim ato për konsume ditore, politike, partijake, elektorale, që do qofshin ato.